nderuar të pranishëm, i nderuar kryetari i komunës zoti Imre Ahmeti, të nderuara familjet e rënieve, Halil Meta, Enver Olluri, Isa Olluri, Çamil Olluri dhe familjet e martirëve Musli Bungu dhe Afërdit Çeriçi. Të nderuar invalidë dhe veteran, shoqata të dalur nga lufta e UÇK-s, drejtor komunal, përfaqësues të partive politike, pjesëtar të FSK-s, mosëmundës, nxënës dhe bashkëfitor të Premier. Jemi sot për të përkujtuar dhe nderuar katër heronjt, emrin e të cilëve me krenari mban shkolla jonë dhe dy martirët që ftuan për liri. Sot kujtojmë Halil Metën, i cili ra heronjkisht në 22 maj të vitit 1999 në malin e Benoës, dhe kujtojmë heronjt Enverin, Isën e Çamilin, të cilët ranë në betejën kundër armikut në Pastrek me 14 dhjetor të vitit 1998. Po ashtu kujtojmë martirët Musli Bungu dhe Afërdit Çeriçi. Pra, sa herë vjen muaj, ne i kujtojmë me dhëmbje dhe krenari, i kujtojmë këta heronj që ranë heronjkisht dhe bërërisht, që ne të jetojmë të lirë, që atë dhejë të jetojë lirë. Ata e dinin që jeta po kuptim, ka kuptim vetëm me liri. Ata e dinin që liria kërkon dhe sakrificë, dhe ta e bën këtë sakrificë duke dhënë edhe jetën për lirinë atë dhejë. Çdo gjë i ka rëndin në tokë, vetëm liria i ka rëndin në gjakë. Dhe pikërisht në gjakun e dëshmorëve dhe martirëve i ka rëndin liria dhe pavarësia vendit. Andaj në shenjë nderimi dhe përkujtimi për dëshmorët dhe gjithë të rënë për liri, kërkoj nga ju 1 minutë nderim. Lavdim. Ftoj për një fjalë rasti kujtohen në komunë zotin Imre Ahmeti. Faktorime dita shkollës, urime përvjetori i dëshmorve dhe martirve Krojmirit, është ditë veçantë për Krojmirin, po ditë veçantë për Lipjanin. Nuk është obligim vetëm me ardhmë ditëve të kujtimit e nderimit për dëshmorë e martirë, por është obligim i përhershëm i ynit që të përpiqemi të angazhohemi të ndërtojmë vendin ashtu siç e dëshën dëshmorët e martirëve. Unë uroj dhe përgëzoj që vitet e tashme në vazhdimsi të ngrisim jetën tonë dhe cilësinë në standardin e jetës tonë, në të mirë të fëmijëve tonë, të armës tonë, dhe vetëm duke qenë të përgjegjshëm, mendoj që do të arrijmë të realizojmë amanetin dhe synimet e dëshmorëve martirëve të kombit tonë. Faleminderit shumë. Një poezi për dëshmorët e reciton Elmi Olluri. Yjet e liris, krisma pushket e liris, urakani vjen nga malës shqiptare, si djeli me reze gjite, janë vijet e ushtris rimtare, në rrugëtimin e krenaris kompëtore, si patrim për si shqipën të liris, Halili, Enveri, Isa, Çamili, një betim për trojtë të shqiptaris, se liria jo nuk vrejte, me këngë në gojë e me barat, ti gjakatar që më rëbove, për liri nuk në ndollë tëtë, bol për bol më armikun, luftën të liria kundër obris, Halili, Enveri, Isa, Çamili, me gjak shkruan e pokën e historis. Sot aty ku pikoj gjaku, qelin tuflur kuqet e liris, Halili, Enveri, Isa, Çamili, në zemra tonë lapidar të përjetësis. Tani vazhdojmë me vendosin e lullëve dhe nderim të ploka. Ftojmë kryetarin dhe përfaqësuesin e komunës. Thank you.
I nderuar kryetari komunës, Zotë Imre Ameti, të nderuar familjet e heronjeve, Halil Meta, Qamel Ulluri, Isa Ulluri, Enver Ulluri, dhe familjet e martireve, Muslik Bungu dhe Afrodita Qeliqi. Të nderuar përfaqësues të institucioneve komunale, të nderuar invalid dhe veteran, shoqata të dalura nga lufta UÇK-s, përfaqësues të partive politike, pjesëtar të FSK-s, musafer dhe ju gjithë të praneshëm, mirë se keni ardhur në këtë manifestim për kujtimor për heronjët e Krojmirit. Sa herë kujtojmë heronjët, kujtojmë ushtrinë qlimtare të Kosovës, kujtojmë Adeon dhe Lirin. Kujtimi për heronjët Halil Meta, Enver, Is dhe Qamel Ulluri është kujtimi i lirisë dhe i pavarësisë, sepse ata janë e tashmja dhe armja jonë. Ata janë historia, gjoku, krenaria dhe vetë liria. Ata janë rezidili që sëllën dritë, ata janë lullë që sëllën pranverën. Ata janë shqipun në flamur, ata u fliuan për liri, që lirin të agëzojmë ne, andaj në shenë ndërime dhe për kujtime kërkojmë nga ju një minut ndërim. Lavdim. Për një fjalë rasti për dëshmorët, ftojmë Zotre Ramiz Qeliqi, komandant Fjoni. Të nderuar familjarë të dëshmorëve, të nderuar bashkëluftarë, invalidë dhe veteranë të UÇK-s, të nderuar mësafer të veçantë dhe ju qytetarë, të nderuar i kryetari komunës, të nderuar shokë që sëtë për herë parë, po i shokë dhe shokë shumë vjetër me vlera, si Ilaz Kocin, Hysen Gucatin e shumë tjerë. Falënderit edhe për Elizin që është sot këtu prezente e përshëndes. Gjavit Jasharin i përshëndes. Në emër të batalonit të dytë Rushdi Saliu dhe në emër të këshillit organizativ edhe njerë ju përshëndes të gjithve. Jemi mbledhur sot mu në ditën e rënjes të dëshmorëve, dëshmorit Halil Meta dhe ditën e shkollës fillore e mesme e ultë, katër herojt e Krojmirit, të shpallosim memorialin në kujtim të jetës dhe veprës të katër herojve nga fshati Krojmir. Memorial ky i cili na dëshmon neve dhe brezave pas nesh, se liria i ka rënit në gjak, atë e kemi detyrim të ruajmë, forcojmë, sepse çmimin e liris e kanë paguar njerëzit e këti vendi me gjak dhe jetën e tyre. Duke ngritur veprat të tila, monumente, i japim kuptim sakrificës së njerëzve dhe vlerës dhe liris. Pjesa më e madhe e testamentit e heronjve, dëshmorve dhe të rënve tashme i ka rënjit nërso. Amaneti i dëshmorve si proces do të kulmoj me Shqipërin e bashkuar. Sot një mënyrë të veçantë, përshëndes dhe rininë e fshatit Krojmir dhe veteranët e UÇK-s po të fshatit Krojmir, dhe të gjithë ata që ndihmuan në realizimin e këtij projekti në nderim të jetës dhe veprës së katër heronjëve të Adheut dhe fshatit tonë. Faleminderit. Përshëndetje bashkëvendas. Tani po më rikujtoni ditët e ilegales, ditët e luftës, sepse kështu ishim bashkë sikur sot për punë të mëdha e me interes kombëtar. Krojmiri ka lënë gjurmë në historinë tonë kombëtare. Në çdo ku ishte në ballë të rezistencës. Kështu ndodhi edhe në luftën e fundit. Ju të gjithë e dini se nga këtu filloi guerilla, nga këtu filloi lufta frontale. Sot pra, juve dua t'ju them 2-3 fjalë për dëshmorët. Historia më e gjerë është në arhivën e batalionit 2 Rushdi Saliu. Halil Meta ishte i radhitur që në vitet e 90-ta në radhët e grupit ilegal që vepronte në Krojmir, ky grup i cili ishte përgatitur në Shqipëri për luftë guerile. Në këtë kohë Halili posedonte armët e veta, i cili gjithmonë ishte i gatshëm për të kryer detyrat që ngarkonin shokët e grupit. Në vitin 98, Halili ishte një ndër themeluesit e batalionit të dytë Rushdi Saliu. Ishte pjesëmarrës i shumë aksioneve si në kohën e ilegales, po ashtu edhe në luftën frontale. Luftën frontale e filloi në batalionin e 2 Rushdi Saliu, kurse e përfundoi në katër të batalionit i Mera Lushoni. Me 22 maj të vitit 1999, Halili bie heroikisht në front në përballje
përballje me forcat serbe të vendit te vendi i quajtur te Gorina në Brinajin mbi fshatin Rusinovs. Trupin e të ndjerit nga vendi i rënjes arrin ta tërhjek një grup i njësitit special në nëdheqen e Ilir Qiliqit. Halil Meta, për sukseset që kishte arritur gjatë luftës, u nderua me urdhën më të lartë heroj i kombit. Viti 1998 për Kojmirin është vit shumë historik, sepse tani më nuk ishin policia e ushtria serbe, tani ishim ne, ishte ushtria jonë, luftohej një front, mësohej një shkollë, ishte një jetë e pa përshkrushme. Më veçanta, më e mire ishte të shikoje radhët e vullnetarve për të radhitur në UQK, në munges të armatimit dhe municionit e me plot vullnet të gatshëm për luft, Qamili, Isa, Enveri dhe 19 vullnetar tjerë marrin rrugën për në Shqipëri për të armatosur edhe një kosisht për të sill armë edhe municion edhe për bashkëluftarët e tjerë. Në atë ko, bënin përzjedhjen e djeve më të mirë, të përgatitur fizikisht dhe psikisht. Në mesin e tyre kushisht ishte Qamili, Isa dhe Enveri. Me 6 nëntor të vitit 1998, marrin rrugën për në Shqipëri pas një rrugëtimi të gjatë dhe të mundimshëm arrin në Shqipëri mu në Vlanë. Gjatë kësaj kohë, deri sa po qëndroni në Vlanë, aty u përgatitën për luftë dhe me tërmet dhjetor, 1998, së bashku me një grupë për 128 pjestarë, nisen për në Krymir. Me 23 vjetë më parë, gjatë mëngjesit e atësartë, të 14 dhjetorit të vitit 1998, luftetarët e UQK-së, si Qamili, Enveri dhe Isa, deri sa po sillnin armë në Kosovë, kishin rënë në pritjen e organizuar nga ushtria dhe policia e armikut, në vendin e quajtur të likenit e hasit në Gorzhop të Prizrenit. Pa dyshim, se kjo ishte humbja më e madhe që pësoj batalioni i 2 të Rushdis Aliu, sepse nga 21 të ramet, 12 pjestar të UQK-së ishin nga batalioni i 2 të Rushdis Aliu. Për punën që bënë dhe suksesin që kishin gjatë luftës, underuan me urdhin më të lartë nga presidenti i atëhershëm heroj të kombit. Tani shkolla jonë mban emrin e 4 herojve. Fëmijët tanë janë krenarë që shkolla e tyre mban emrin 4 herojve që janë nga fshati i tyre. Edhe njëherë, rini dhe veteran të Krojmirit, u them falënderit për këtë vepër që keni bërë. Ne s'do ndalimi me kaqë, sepse do vazhdojmë me projekte të reja. Të gjitha shenjat e luftës do t'i riparojmë nga shtabi batalionit e deri tek gjitha të shtëpi apo objekte të cilat kanë qenë në shërbim të UQK-s. Në kuadër të projekte të reja, ne do vendosim një plak aty ku kemi pasë suksesin më të madhë, aty ku i kemi thonë stop shkaut, aty ku kemi vra shki. Fëmijët e tonë, ju shkoj jetë atë të thoa, jo, në kanë vrojë, në kanë vrojë. Ne kemi vende ku kemi vrojë shki me forcat e serve, polici, ushtri, të armatosur, jo civil, si kur ata pisat që kanë vrojë civil. Edhe njëherë falënderit bashkëluftetar, bashkëvendas, lavdi dhe jetës dhe vej presu herojnëve, nderë dhe respekt familjeve të tyre dhe juve bashkëluftar. Falënderit. Ftojmë për një fjallë raste, kryetarën e komunës së Lipjanit, zotre Imre Ahmeti. Të nderuara familje të heranëve të Krojmirit, familje të dëshmorëve martirëve, bashkëluftetarë të heranëve të Krojmirit, veteranin valet përfaqësues shoqatave, i nderuari zoti Xhavit Jashari, përfaqësues i shoqatave dëshmorëve, të gjithë të tjerë që një prezent, përfaqësues të bashkisë islame, partive politike, mund të arrijë diçka. I nderuari zoti Xhevat Ulluri, ish kryetar komune për shoktë, dhe që të tjerë të Krojmirit që një prezent. Është ditë e veçantë sot, është ditë e veçantë për Krojmirin, jo vetëm se nderojmë 4 heranjet dhe bëhet përurimi këti objekti memorial, jashtëzakonisht i bukur me shrast. Falenderoj që ata që kontribuan dhe veçanti këshillën organizativ të Krojmirit për një vepër kaq të mirë, por është ditë e veçantë sepse në ditët e tilla nuk është obligim vetëm vizita, vetëm homazhi, po është detyrimi ynë i përjetshëm të përkulemi me nderë, me respekt ndaj atyre që dhanë jetën
për ditët e sotit, për lirin dhe pambarsin e vendit tonë. U shdetërimi yni që për ditët më shumë të kujdesmi të ndërtojmë e zhvillojmë vendin tonë. Nuk është shumë që ne, jo vetëm njerën vetë, po çdo ditë, në çdo punë, në çdo aktivitet, të jemi të përgjithshëm sepse amanetin e këtyre do të çojmë vend vetëm kur me punë të ndershme, të përgjithshme, e zhvillojmë këtë shoqëni e këtë vend. Lavdi heronëve të Krojmirit, lavdi gjithë heronëve të Kombit, dëshmorëve, martirëve. Faleminderit. Ftojmë Xhavet Jashari në emër të shoqatave të luftës. Nderuara familje të dëshmorëve, Ollurin Meta, i nderuari kryetari i komunës Imria Meti me bashkëpunëtor, të nderuar familjarë dëshmorëve, invalid, veteran, i nderuari Ahmet Isufi, ju gjithë veprimtarë çështje skamtare, të respektuar të pranishëm pa dallim. Sot, natyrisht, bashkarisht, ndihemi mirë, kur i nderojmë dhe i respektojmë dëshmorët e Kombit, ata të cilët nuk ursyen as jetën e tyre, por me luftën, sakrificën dhe gjakun e tyre, e vullosen dherin e kësaj pjesët të dhejnë. Është mirë që krahas kujtimit, krahas vendosjes shenjave kujtesës historike, ta shkruajmë historinë reale, jo vetëm të luftës e ushtrisë shqiptare të Kosovës, por ta shkruajmë historinë reale të gjithë brezave që kanë sakrifiku deri këtu, të cilët kanë pas njëtin qëllim, qlirimin dhe bashkimin. Unë për mos me zgjatë sepse ato kushijet puna, fjallët nuk kanë nevojt kemi fjallët mëdha, fjallët janë të pakta. Besoj që duke i vendosur shenjat, duke shkruar historinë tonë, që ndrojmë mirë sot, por edhe ecim sigurt në amanetin e brezave e sidomos të dëshmorëve të luftës e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, që edhe ne një ditë të jetojmë drejtën tonë historike si një popull dhe një kamp i bashkuar. Dhe mendoj, kur të arrim atje ku kanë synuar dëshmorët, ku kanë synuar abdhetartë, të qeshtjes kontarët, breza, në periullat ndryshme kohore të historisë tonë, besoj se atëherë do t'i nderojmë me së miri. Edhe krejnë fund, duke i dëgjuar parafolsit, unë do e përcili tek ju një filozofi populore, si që thujnë tek ne në drenicë meselje. Ishin prish një herë, dishtat të dorës dhe quhet gishti, ma thët unë jam maj madhi, aj tjetëri thët unë jam tregusi, aj tjetëri thët unë jam maj gjati, kur e në rani ati të voglit, tha ba unë bashk e forcojmë dorën. Dora jonë, me bashkimin tonë, është e forcuar dhe do të forcuat atëherë kur ne arrim atje pra të jetojmë drejtën tonë në sërinë. Lëvdi dëshmorëve dhe heroni, lëvdi dhe ne për gjithë ata të cilët kanë kontribu. Ju falim dhe. Ftojmë kryetarin e këshillit organizativ, zotri Hazir Muratin, ta merë fjallin. Nderuar kryetari komunës e Lipjanit, zotri Imri Ahmeti, nderuar kryetari shoqatës e familjeve të dëshmorëve, zotri Xhavet Jashari, të nderuar familje të herojnëve, dëshmorëve dhe martirëve të Kombit, të nderuar veteranë dhe invalid të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, të nderuar ju mërgat të cilat ishi infuzioni kryesor i këti monumenti historik të cilin do të zbulojmë sot, ju falenderoj se kena shumë bashkat vetarë të onë që në ndihmuan financiarisht dhe sot kanë ardhë në kasë për inaugurimin e këti memoriali, për shka në mërë të kryetarit
të këshilit organizativ ju falemderojmë për zemërsisht se së isha tje mrapa i poshë shumë për i tyri. Do shto në sot si kryetari këshilit organizativ për realizimin e këti memorialin me bjenë mësë faktit të flasë, sepse jeni dëshmitar okullar që do të flasin faktet. Ne për 48 ditë radhazi, bashkë me rininë e fshatit Krojmerë, me një numër shumë të vogël të veteranëve të ushtrisë shkrimtare të Kosovës, për shkak të angazhimeve tyre familjare dhe profesionale, nuk kanë mujtë me qenë prezent dhe i mirë kuptojmë. Ne gjatë saj periudhe kohore me 3/4/2021 filluam projektin, atë ditë pikrisht e zbuluam dhe rregulluam edhe lapidarin e martirit e kombit Muslim Bungu, se atë ditë kishte edhe pikrisht e kishte edhe datë lindjen në 57 vjetorin e tina, dhe e inauguruam bashkarisht prezencën e familjes dhe këshillit organizativ. I rregulluam edhe 6 pllaka përkujtimore, të cilat nuk do t'i zbulojmë, në koordinim me gjitha nivellet e komandantëve të batalionit të dytë Rushdis Alihu. Jemi koordinu dhe do t'i finalizojmë të gjitha pllaka, se ka shumë shtëpi dhe oda në fshatin Krojmerë që kanë qenë shërbim të ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Atëherë kur t'i kompletojmë, do t'i inaugurojmë të gjitha së bashku. Të nderuar musafir të pranishëm, zonja dhe zotri, qytetarët e Krojmirit me rrethinj. Në emër të këshillit organizativ dhe në emrin tim personal, si kryetar i këtij këshilli organizativ, ju falenderoj të gjithëve nga ju që keni gjetur kohë dhe keni ardhur. Të nderoni gjakun e derdhur për liri. Të nderoni heronjët dhe dëshmorët e kombit me pjesëmarrjen e juaj. Fshati Krojmir historikisht ka qenë tempull i rezistencës tonë kombëtare. E sidomos në periudhën e fundit, në fund të shekullit 20 dhe në fillim të shekullit 21. Ka qenë qerë dhe rekrutimit edhe e mobilizimit të djemve dhe vajza më të mirë të kombi shqiptarë, që u rështuan dhe i dolen zotat dhejot. Mesin e tyne ishin Halil Meta, Qamel Oluri, Ison Oluri dhe Enver Oluri. Ne e bënëm atë pahtër në raport që ka bënën ata me për ne. Në sajt të gjaku të tyre, ne sot e gëzojmë liri. Andaj, ne në kohën kur posulmohën në kateronët, ushtria qëvirimtare e Kosovës, ne u mobilizuam dhe organizuam një grupi vogël, prej 10 antarësh. Ne vetëm 10 antarë kemi qenë të këshillit organizativ, të cilit ju jesë bërq të mos i falenderoj publikisht, sepse ata kanë qenë mekanizmi kryesor i realizimit të këtyne projekte. E falenderoj pej Madriu duke filluar Bujar Mehdi Ollurin, Qamel Qamel Ollurin, e falenderoj Lutfi Muharrem Ollurin, e falenderoj Shkelzen Muharrem Ollurin, e falenderoj Fehim Shaban Ollurin, e falenderoj Avni Ramadan Ollurin, e falenderoj Nejat Hasan Meten, e falenderoj Qevdet Bajram Ollurin, edhe ideatorin dhe iniciatorin e këti projekti, të cilin sot do të inaugurojmë bashkë se Ursa Miqiriqi, bashkëpunim e mu. Kur në fillim e kemi filluar këto, ka qenë nështa kemi mëndu që sëmë dhe ta finalizohet. Por shqiptari ka ditë të bëhet qdo herë bashkë në momentet e caktuara, edhe për punë të mirat marat dhe me vlerat e lartë o komtare, si që janë herojt dhe dëshmorët e kombit, publi shqiptar bin të rështohet edhe dhin të ingrit në pjedestalin më të lartë, si që janë herojt dhe dëshmorët e kombit. Andaj pa dashtur me humbur kohë, sepse kem shumë firma, kem shumë personalitete që në kanë ndihmuar, në një kohë jo normale, në një kohë pandemie, në një krizë ekonomike që gjindet e gjithë globi, edhe askuj pa i kërkuar as një dinar, as një cent të vetëm. Kanë shprej nga dishmëri, e kanë darë nga kafshata e fëmijëve të tyne, edhe nga kanë ndihmuar me realizu kitë monument historik që jeshtë zakonisht dhënë si kryetar, me dorë në zemër ju falemderoj për zemërsisht që i ma besuat kitë punë. Të ndëruar të pranishëm, gjatë realizimit të këti projekti kemi pasur disa individ, disa kompanije, disa firmat që në kanë ndihmuar për realizimin e këti, përshka në si këshillë organizativ jemi mirënjohës dhe e kemi para pa që t'ja ndojmë nga një mirënjohje. Andaj për mirënjohje eftojmë kryetarin e komunës e Lipjanit, Zotri Imri Ahmeti, që gjithdojrë në ka mështetë në realizimin e projekte, për gjithashtu ka qenë edhe participus i realizimit këti projekti, andaj eftoj për që ta merë dhe të pranon nga këshillë organizativ një mirënjohje.
Gjithashtu ky projekt nuk ishte mujtur moralizu pa projektuar, pa arkitektin e mirënjohur të fshatit Kremer, kujtim Osman Olluri, i cili ai e bën projektin dhe e finalizua. Andaj e ftoi kujtim Ollurin që të vjen ta pranon mirënjohjen. Faleminderit shumë për këtë. E ftojmë një përfaqësues të kompanisë Agimi Kompani 2SHPK me pranar zotri Agim Olluri, i cili bëri punë vullnetare të jashtëzakonshme dhe gjithë këtë vrasin e këti monumenti është firma tina që e ka bo vullnetarisht. E qka falenderojmë për zanësisht. E ftojmë një përfaqësues të firmës Beharikom me pranar zotri Bajram Rizanin, i cili në ndihmoj në realizimin e këti monumenti. Falimderit shumë në grëzat. Eftojmë një përfaqësues nga iniciativa vullnetare fshati Pjetërshtis, të cilët e dhata në ndihmuan financiarisht për realizimin e këti projekti. Eftojmë pranarin e firmes elektrike i cili e financoj dhe e regulloj ndryqimin e memorialit, zotri Florim Gjeladin Betaj që ta merë mirënjohjen. Eftojmë përfaqësuesin e firmes Graniti Mermer Olluris me pranar zotri Enver Ollurin i cili në i regulloj plakat pa pare dhe njërë vullnetare që e falenderojmë për zemësirë se kjo qdo herë ka qenë pështetje dhe dragitë. Për shka e falenderojmë qëtë. Falenderit e njërë. Dhe në fund, aj që i punoj fund vullnetare shumë, i pandalëshëm dhe i palëllëshëm, eftojmë Valmir Sami Olluri, i cili të pranoni mirënjohje për çka që e ka bënë punë të jashtëzakonshme në realizimin e këtij memoriali. Të nderuar të pranishëm, tani jena para momentit ku do të bëhet zbulimi i memorialit historik, i cili do të jetë për jetë dhe botë në këtë vend, e që do t'i ftojna katër përfaqësues të familjeve të dëshmorëve, dy përfaqësues të familjeve të martirëve, kryetarin e komunës së Libjanit, kryetarin e shoqatës së familjeve të dëshmorëve, ish kryetarin e komunës së Libjanit zotri Gjevat Ollurin, ish drejtorin e shkollës të fillore të mesme të Ulët Riza Qiriqin, e ftojmë ish zëvendës ministrin dhe ministrin zotri Ahmet Isufi dhe Eset Sahitin, i ftojmë komandant Leonin dhe komandant Elezin, e ftojmë pasi e kemi këtu pacin Ilaz Kozin, që tjetë të bashkë luftetaret e pandashëm të herojt e kombit Halil Mejtaj, Shemsi dhe Ejup Olluri, si dhe bashkë luftetari ti që ka orë dhe në kaspe i Suedije, të vënë promovimin e këti memoriali, është Agim Hysenin nga fshati Fushtisë e Hepën me komunën Drenasit, të cilin edhe ata këto mbinë që tjetë pjesë e zbulimit këti blokës memoriale, si dhe Gjevdet Ollurin si bashkë luftetar i Isës Enverit dhe Qamilit, dhe dy antarë të këshillit organizativ, Gjevdet Ollurin dhe Bujar Ollurin. Gjevdet Qiliqi delë si bashkë luftetar i Isës Enverit dhe Qamilit. Andaj juftohëm mbinë që të bani zbulimin e shtatorës. Pasit bëhet zbulimi mundësisht i zini vendet se fillon programi kulturo-artistik i cili do të vazhdojmë, do më vetëm do të bëhet zbulimi dhe vazhdojmë programin kulturo-artistik. Ja.
Andaj ju lutëm që të zini vendet, sepse do të fillon programi kulturë artistikë. Për një fjallë për shëndetëse në emër të familje të dëshmorëve. Të ndaruar të praneshëm zonja dhe zotri, në emër të familjeve të dëshmorëve të Kumbit, nga fshati Krojmer, ju falenderoj të gjithëve që gjatë të kuën për të ndëruar dëshmorët e Kumbit. Duke i ndëruar dëshmorët, e ndëroni vetën dhe familje tona. Andaj falimderit për pjesëmarrjen tuaj. Lavdit të gjithë të rëndët në altarin e liris, i përja qumë qovë kujtimi për ta. Ju falimderit nga vajza e dëshmorit Halil Meta. Falimderit. Tani vazhdojmë me programin artistik, me një këngë nga paraqiten, rapsodët e mirë njohër, Sinan Goshi dhe Shkelza Morina. Free.
Poezin dëshmorët e Liris e recitojnë Besiona Mustafa dhe Lian Mustafa, poezin për katër dëshmorët e recitan Erian Olluri, dërsa poezin dëshmorët e Krejmirit e recitojnë Sabri Olluri dhe Izat Olluri. O të ri valum të tarë, valju shtirin e gëzojmë satë. Valim me të tja liri, e dha jetëm për liri, por liri e për vatan, luftoj kur pa ndoj. Isa luri tre mazgan, luftoj me shko, bol për bol, deri në vdekje ka luftu, që liri nga me gëzu. E nveru luri, për ty do jemi plenar, e shpëtu dhe vendin tur, pa a i shkër. Enver Ulluri, për ty do jenë krenar, e shpëtove vendin tur, nga a i shka që qdo dit burra gra dhe femi a i ka vra. Qemel Ulluri o tre ma vla, mora pushkër e dorë dhe luftove për vendin tur, që nësa gjirin ta gëzoj. Ju nëna motra dhe femi, di urit e fort dhe krenar, se dëshmore gjithmonë në zemra tona do të jenë gjallë. Katër dëshmorët në obor të shkollësor, ngrihet i shenjt i lapitar, i bukur e madhështor, s'ka litër me shkronja të arta, sa krenar që jemi për trimat e liris. Për herë do t'ju kujtojmë, dëshmorët e UQK-s, shkolla jonë emrin e tyre me krenari e mban, ne si zogjet e malit, për ta do të këndojmë. Dëshmorët e Krujmirit, po shtëm blinoja një hëndëzëri në përshkrepa, se rred një zëtrimi, unë jam Halil Meta. Në pashtrek po shtëm guri, nga pushka e vjetrimit, ushtarve po jëqish nuri, ju perin e nver Ulluri. Në prit vëlo, po thët Isa, së këtu më ke dhe mua, tja që ndisim balin armikut, kur dhe kur të dua. Ku janë këngët, o trima, dhe gjohet zëri qamilit, ti këndojmë liris, që ishdi më se miri, me trimeri tuaj u rete, me shumë këngë që sot këndojmë, nga ju liria shëndriti, për herë do t'ju kujtojmë. Me një këngë për katër heronjet, që sot do të kënduhet për herë të parë, do të na paraqiten këngëtorët Halit Goshi dhe Aslam Mustafa.